Askush nuk merr gjithçka. Por të gjithë marrim diçka. Dhe puna jonë është të zbulojmë se cila është ajo diçka dhe ta përdorim për mirë në jetën tonë. Tani më dëgjoni, pa krahasuar atë që ne kemi me atë që dikush tjetër ka. Kjo është një gjë e madhe. Në rregull, ne sot do të flasim për, e filluam këtë në takimin e kaluar dhe po flasim për 3 shëmbëltyra tek Mateu kapitulli 25. Dhe janë shëmbëltyra e 10 virgjëreshave, 5 të mençura dhe 5 budallachka. Dhe pam në takimin e shkuar se ato 5 që ishin budallachka sepse nuk bën asgjë më tepër. Të mençurat morën llampat, por morën me vete edhe vaj më tepër, thjesht në rast se do të duhet të prisnin pak më gjatë nga sa mendonin. Nxorëm disa mësime të mira, edhe pse njerëzit janë me vonesë, ata planifikojnë për përsosmëri dhe nuk planifikojnë për diçka që mund të ndodhë, që mund t'i vonojë ata. Dhe kështu, ne duhet jemi të përgatitur, duhet të planifikojmë. Dhe ne po jetojmë në kohë të vështira tani, kur është e nevojshme të jemi, Bibla thot, vigjilent, e të lutemi. Dhe kjo vërtet do të thotë jetoj me kujdes. Bëni kujdes se si jetoni. Djalli sillet rreth e qark si një luam vrumbullues duke kërkuar se cilin mund të përpij. Por nuk ka përse të jeni ju. Dhe kjo nuk do të thotë se nuk ka përse ju të mos bëni asgjë. Ne jemi partner me Perëndin, duhet të mësojmë si të dëgjojmë prej tij dhe të bëjmë gjën e drejtë në kohën e duhur. Folëm për lutjen dhe adhurimin, ndonjëherë kjo është ajo që Perëndia kërkon të bëjmë. Kur jemi në betejë, kemi bërë gjithçka, tani ai kërkon të adhurojmë, e lavdërojmë. Ndoshta ka diçka që duhet ta rregulloni në jetë, që mund të ketë hapur një derë për armikun, ndoshta keni ndo pak idësi, apo ndonjëherë mund të keni një ofendim në zemër dhe ka qenë aty për aq kohë sa nuk e dini se është aty. Dhe po ju shqetëson, por Perëndia mund të na tregojë gjëra të tilla. Kështu unë gjithmonë i kërkoj Perëndis, çfarë nuk shkon? A ka ndonjë gjë që ti do që unë të bëj, apo dëshiron që unë të pres për ty dhe thjesht të adhuroj? Ne mund t'i fitojmë betejat tona, nëse dim si të luftojmë si të krishterë. Amen? Dhe kështu, mesazhi i vërtet në këto 3 shëmbëltyra është i njëjti mesazh. Ka të bëjë me të bërit e asaj që duhet të bëni kur duhet ta bëni dhe të mos i shtyni gjërat për më vonë e të humbisni shpërblimin. Tani, ne nuk e fitojmë rrugën për në qiell, nuk e fitojmë shpëtimin, është një dhuratë falas e dhënë plotësisht me anë të hirit të Perëndis dhe ajo u ofrohet të gjithëve. Jezusi tashmë ka paguar për shpëtimin tuaj, kështu nëse ende se keni pranuar Krishtin, është një dhuratë falas që po pret për ju, që ju mund ta keni duke kërkuar, nuk ka pse të përpiqeni ta bëni veten më të mirë që ta meritoni atë. Është dhuratë falas që pret për ju. Por sapo një person është i rilindur, ai merr një natyrë të re, ne marrim natyrën e Perëndis, ne marrim frymën e Perëndis. Dhe ne marrim zemrën e Perëndis. Tek Ezekieli Bibla na thot se ai do të heq nga ne zemrën e ngurtë të ftohtë dhe do të na jap një zemër prej mishi, e cila është e ndjeshme ndaj prekjes së Perëndis. Dhe kështu unë besoj se kushdo që është vërtet i rilindur, kjo nuk do të thotë që ju thjesht shkoni në kishë të dielën, kjo do të thotë se ju jeni, jeta juaj ka të bëjë me Perëndin. Ju jeni larguar nga mëkati, jeni larguar nga të qenit i dashuruar me botën dhe ju dëshironi atë që Perëndia do për jetën tuaj. Dhe kështu ka punë të mira që duhen menduar. Jakobi tha, besimi pa vepra është i vdekur. Nuk ka pse ne të punojmë për shpëtimin ton. Por, nëse jemi vërtet të shpëtuar, nuk mund të kemi zemrën e Perëndis e të mos duam të bëjmë gjëra të mira. Amen. Nëse ju mendoni se jeni të shpëtuar, por nuk doni t'ia dini për të tjerët, sprapsuni dhe bëni një kontroll të vetes.
sepse nuk është thjesht çështje e të thënit një lutje në një kohë të caktuar dhe e bashkimit me një kishë të shkuarit në kishë. Kjo ka të bëjë me pranimin e Krishtit duke lejuar që ai t'ju ndryshojë nga lavdia në lavdi dhe duke vazhduar të rriteni frymërisht. Dhe unë po vazhdoj të rritem frymërisht. Unë po mësoj gjatë gjithë kohës dhe kjo është ajo që duhet të kemi. Qëndrimi se duam ta bëjmë, por djalli do të na pengojë në rast se keni kuptuar ai ju uren. Thjesht ta them aq qartë sa mund ta them. Dhe çdo gjë sa herë që ju përpiqeni të bëni diçka të mirë, Pali thot, kur unë dua të bëj të mirën, djalli gjithmonë vjen. Kështu ekziston një luftë e vogël me djallin, le të themi. Por ne kemi fituar tashmë dhe thjesht duhet të dim si të luftojmë. Dhe këto shëmbëltyra, të treja këto, na mësojnë se është shumë e rëndësishme të përdorim ato që Perëndia na ka dhënë. 10 virgjëreshat ishte shëmbëltyra e parë, pastaj shëmbëltyra e talentave, dhe e treta është shëmbëltyra e deleve dhe dhive. Dhe ne do të flasim për 2 të fundit në këtë takim. Ne të gjithë marrim nga Perëndia atë që jemi të aftë të menaxhojmë. Nuk marrim të gjitha atë që dikush tjetër ka marrë. Ndoshta ju jeni xheloz për dikë që ka më shumë para se ju dhe thjesht nuk e kuptoni këtë, por ekziston një mundësi që pavarësisht se çfarë mendoni, nëse do të kishit atë që kanë ata, do të ishte më shumë nga sa mund të menaxhonit dhe mund t'ju largonte nga Perëndia. E dinit këtë? Nuk doni ta dini këtë apo jo? Më lejoni t'ju them se parat kanë fuqi. Pozita ka fuqi. Dëgjoni, ka shumë njerëz të botës, jeta e të cilëve është shkatëruar nga të qeni të famshëm apo të qeni të pasur. Dhe kështu, ju mund të silleni gjithandej në botë të merrni më shumë nga sa mund të përballoni dhe të përfundoni duke e shkatruar jetën, por si fëmijë të Perëndis, nëse i besoni atij, t'ju jap juve atë që është e drejtë për ju, mund të mos jetë gjithmonë, le të themi, nuk do të jetë gjithmonë e njëjta gjë si ajo që dikush tjetër ka. Të gjithë marrin diçka, por askush nuk merr gjithçka. Kështu është marrëzitje, është xheloz për atë që dikush tjetër ka, sepse nëse do të ishte ajo që Perëndia donte për ju, atëherë do ta kishit. Pra ne duhet jemi të kënaqur për njerëzit e tjerë. Dhe të mos lutemi thjesht për atë që ne duam. Le t'i kërkojmë Perëndis të na jap atë që mund të menaxhojmë dhe përsëri ta mbajmë atë të parin jetën tonë. Mund ta them përsëri këtë? Le t'i kërkojmë Perëndis të na jap atë që mund të menaxhojmë dhe përsëri ta mbajmë atë të parin në jetën tonë. Unë mendoj ndonjëherë për Rakelën dhe Lean, 2 gra në Bibël të cilat ishin motra. Dhe Jakobi donte Rakelën. Ajo ishte një grua e bukur dhe ai e donte atë dhe ai punoi për dajën e tij Labanon për 7 vite që ta merrte atë për grua. Dhe ajo kishte një motër, Lean. Dhe Bibla thot për Rakelën se ajo ishte jashtëzakonisht e bukur dhe për Lean thot se ajo kishte sy të perënduar. Mendoj se do të thot se nuk ishte e bukur. Dhe thjesht një mënyrë e sjellshme për të thënë se ajo nuk ishte motra bukuroshe. Por ajo që është interesante është se Rakela nuk ishte në gjendje të mbetej shtatzën dhe të linte fëmijë. Por Lea mund të kishte fëmijë njëri pas tjetrit. Dhe kështu, në kohën e tyre ata i bënin gjërat ndryshe dhe ai punoi për 7 vite për Rakelën dhe pastaj ai ra në Kurth dhe u mashtrua dhe natën e martesës ata e denë dhe kur ai u zgjua pas e kishte Lean. Atë që i kishte syt të perënduar. Por Lea mund të jepte Jakobit djem dhe vajza shumë shpejt. Ai punoi edhe 7 vite për Rakelën, por kaluan shumë vite deri kur Rakela arriti të jepte një fëmijë, ajo lindi Jozefin.
dhe pastaj lindi Benjaminin. Dhe unë mësoj shumë nga kjo, sepse unë e shoh në këtë mënyrë, askush nuk merr gjithçka. Por të gjithë marrim diçka. Dhe puna jonë është të zbulojmë se cila është ajo diçka dhe ta përdorim për mirë në jetën tonë. Tani më dëgjoni, pa krahasuar atë që ne kemi me atë që dikush tjetër ka. Kjo është një gjë e madhe. Sepse ja cili është thelbi, nuk ka rëndësi nëse ajo që ju keni apo mund të bëni duket e madhe apo e vogël për ju apo për botën. E vetmja gjë për të cilën Perëndia na bën ne përgjegjës është të bëjmë sa më shumë të mundemi me atë që ai na ka dhënë ne. Dhe nëse e bëjmë këtë, pastruesi i ndërtesës merr të njëjtin shpërblim si edhe presidenti i kompanisë. Perëndia kur nuk pret që ne të bëjmë diçka për të cilën ai nuk na ka dhënë aftësinë ta bëjmë. Kështu ndoshta disa nga ju mund të qetësohen sot e të mos e krahasojnë më veten me njerëzit e tjerë dhe ta mundojnë veten e tyre, duke dëshiruar të jenë dikush që nuk mund të jenë apo të kenë diçka që nuk mund ta kenë. Dhe unë nuk do të ndalem derisa ju të duartërokisni më fort. Po do të doja të dukesh si ti. Është e vështirë të shohësh Lizën e të mos duash të kesh belin e saj. Është si, Perëndia im. Kofshët e mia janë më të gjëra se beli i saj. Por e dini, unë kam mësuar shumë kohë më parë se është thjesht humbje kohe të jesh xheloz për atë që dikush tjetër ka. Kjo nuk do t'ju ndihmoj të merrni atë që ka ai. Shëmbëltyra e talentave Mateu 25:14 ngjan gjithashtu një njeriu që kur po nisej për një udhëtim i thiri shërbëtorët e tij dhe u besoi pasuritë e veta. Dhe kjo është ajo që Perëndia ka bërë me ne. Nuk e di nëse e dini apo jo, por Jezusi na ka besuar reputacionin e tij. Mendoni për këtë përgjegjësi. A e dini se ju mund të jeni i vetmi Jezus që fqinjët tuaj do të shohin ndonjëherë? Kështu çfarë Jezusi janë duke parë ata? A janë duke parë dikë me një ngjitse në makinën e tij apo duke parë dikë që prodhon frytet e mira të frymës, të cilat po shfaqen në jetën tuaj? Ne si jemi pronar të asgjëje, jemi administrator. Çdo gjë që ne kemi është një dhuratë nga Perëndia. Dhe atë që ai na jep neve, ne duhet ta investojmë, të kujdesemi mirë dhe t'i kthejmë një sasi të mirë. Që nga fillimi zanafillës, Bibla na thot jini frytdhënës dhe shumëzohuni. Mos më ktheni thjesht atë që unë ju kam dhënë, por vëreni në punë dhuratën time. Perëndia më dha mua një gjuhë dhe unë kam dhuntin e komunikimit. Kjo është dhuntia ime, jam komunikuese e mirë me njerëzit. Duket se jam me aftë të nxjerr lehtësisht thelbin në një mënyrë praktike që njerëzit të mund ta kuptojnë. Tani, do të jem e sinqert me ju, unë nuk jam shumë inteligjente. Do të thosha se kam një inteligjencë të zakonshme. Nuk jam budallaqe, por jam inteligjente në një farë mënyre. Dhe e dini se kush është Chris Kane? Në rregull. Chris, ajo është e shkëlqyer. Është shumë e zgjuar, gjithmonë ka marrë nota shumë të larta në shkollë. Mirë, unë nuk isha ashtu, por unë duhet të mbaja fjalimin e diplomimit nga shkolla. E shihni, unë gjithmonë mund të flisja. Dhe kështu, unë flas. Dhe lë të tjerë të bëjnë atë që mund të bëjnë. Dhe kur Perëndia, unë rija ulur diku dhe ndjesha xheloze për dikë që kishte zë të bukur. Do të doja të këndoja ashtu. Do të doja të kisha flokët si ajo. Do të doja. Dhe vërtet, Perëndia vë dhunti tek njerëzit e tjerë që ne t'i shijojmë ato, jo të bëhemi xheloz për to. Nuk ka pse të jemi xheloz për dhuntin e dikujt tjetër. Dëgjoni, ju po shijoni dhuntin time në këtë takim, por mua po më lodh kjo gjë.
Po them, kur të mbaroj takimi, ju do të shkoni në shtëpi. O, kjo ishte bukur, sa bukur ishte. O, gjë e bukur. Dhe unë do t'jem. Jezus, a jam ende gjallë. Kështu është marrëzitje, është xheloz. Për njerëzit e tjerë, dhuntia që është në ta, është që ju ta shijoni. Kështu, njëri t'i dha 5 talenta, tjetri 2 dhe një tjetri 1 dhe më pëlqen kjo, vargu 15, se cilit sipas zotësisë së tij. Nuk ka pse ju të ndjeni keq për veten, nga që aftësia juaj nuk është si aftësia e dikujt tjetër. Ju nuk jeni përgjegjës për asgjë tjetër, veç se për atë që Perëndia ju ka dhënë të mbani përgjegjësi. Amen. Nëse një pastor po e sheh këtë në televizor dhe ai është pastori një kishe që ka 150 njerëz dhe ai ka qenë pastori i saj për 40 vite dhe tani është duke parë këtë kishë në televizor, kishën e Joel Osteen, dhe ai as nuk donte të predikonte, por Perëndia e shtyu që ta bënte, dhe kisha u rrit me shpejtësi të madhe, dhe tani ai ka këtë arenë me 116.000 vende dhe ka shumë shërbesa. Sa e le do t'i ishte që ky pastor të mendonte, Perëndi, çfarë nuk shkon me mua? Përse duhet të merrem vetëm me këta 150 njerëz? Çdo vit, e çdo vit, e çdo vit. Kjo është ajo që Perëndia të ka caktuar ty të bësh. Dhe kjo është ajo që Perëndia i ka caktuar Joelit. Dhe çështja është se nëse ju përpiqeni të bëni atë që Joeli po bën, vetëm sa do t'jeni të palumtur. Dhe ai s'mund të bëjë atë që ju po bëni, sepse Perëndia ka një vajosje tjetër për të. E dini, kjo është arsyeja pse Devi dhe unë shkoj mirë në këtë marrëdhënie që kemi, edhe pse normalisht situata duhet ishte në të kundërt, ai duhet ishte këtu lart dhe unë duhet isha aty poshtë. Dhe ai bëri një bisedë me Perëndin në lidhje me këtë, sepse ai nuk donte të ishte në shërbes, dhe ai nuk e kuptonte pse Perëndia më zgjodhi mua të predikoja dhe jo atë. Por Devi është i zgjuar, ai kap gjërat shpejt. Dhe ai shquhet për të qenit i lumtur dhe të qenit në paqe. Sa nga ju këtu shquhen për të qenë të lumtur dhe të qenit në paqe? Mirë, kështu David i pëlqen shumë që të bëjë çfarëdo lloj ndryshimi dhe përshtatje që i duhet të bëjë për të ruajtur paqen. Kështu, gjërat që janë duke ndodhur me të dhe që nuk po e bëjnë të lumtur, dhe Perëndia i tha atij, nëse ti do të bësh atë gjë që ke përgjegjësi të bësh, gjithmonë do të kesh gëzim. Atë e kam thirrur të bëj këtë dhe ty të kam thirrur të bësh këtë. Të dy do t'jeni të lumtur nëse do të bëni atë që duhet të bëni. Dhe në të vërtetë thelbi është se nuk është puna jonë se kë zgjedh Perëndia për një gjë dhe kë zgjedh për një gjë tjetër. Gjithçka që duhet të bëjmë është të jemi dele të ëmbla, për të cilat duhet të mësojmë sot, dele dhe ditë. Dhe thjesht bëni pjesën që Perëndia ju ka dhënë. E shihni sa të qetë jeni kur nuk përpiqeni të jeni dikush që nuk jeni? Mendoni për këtë. Është në rregull. Është në rregull. Nëse lani dysheme gjithë jetën, mund të jeni të lumtur nëse kjo është ajo që Perëndia ju ka thirrur të bëni. Amen. Po them, faktikisht një grua që i pëlqen të pastroj. Unë i them, si mund të pëlqej të pastrosh? Darlin Çek më tha një ditë, a nuk të pëlqen të gatuash në kohën tënde të lirë? Unë i thash, jo. Çfarë nuk të pëlqen të gatuash? Unë i thash, jo. Nuk më pëlqen të gatuaj. Më pëlqen që dikush të gatuaj dhe unë të ha. Në rregull. Kështu, ai që kishte marrë të 5 talentat shkoi menjëherë. Ja ku e keni, ai nuk i zvarit gjërat për këtë folëm e herën e kaluar. Shkoi menjëherë dhe bëri tregti me to dhe fitoi edhe 5 të tjerë. Po ashtu edhe ai që kishte marrë 2 talenta fitoi edhe 2 të tjerë. Kurse ai që kishte marrë 1 shkoi, hapi një grop në dhe e fsheu denarin e Zotit vet. Perëndia na beson talentet, aftësitë, pasuritë, reputacionin e tij. Jo besimtarët dhe skeptikët na shohin për të parë nëse deklaratat për Jezusin janë të vërteta. Ai na jep secilit sipas aftësisë që kemi, dhe unë do t'ju them se çfarë duan njerëzit më shumë se çdo gjë tjetër në botë, ata duan paqe dhe duan gëzim.
Dhe kjo është gjëja kryesore që ata duhet të shohin, të vazhdueshme në jetën e çdo besimtari, të shohin paqe, madje edhe në mes të stuhisë dhe gëzim, edhe pse për ta nuk ka kuptim. Nuk ka pse të keni shumë nga diçka për të qenë të lumtur. Parat nuk ju bëjnë të lumtur, ndonjëherë ato mund t'ju bëjnë shumë të palumtur. Çdo gjë që ju zotëroni është diçka plus për të cilën duhet kujdeseni. Po mirë. Perëndia nuk do të na jap më shumë nga sa mund të menaxhojmë dhe nuk duhet jemi xheloz për dikë tjetër që ne mendojmë se ka më shumë nga sa ne kemi. Çfarëdo që Perëndia ju ka dhënë, qoftë një bekim, një sfidë apo një përgjegjësi, Perëndia po ju jep dhe aftësinë për ta menaxhuar. Perëndia gjithmonë ju jep hir për vendin ku jeni. Nëse keni fëmijë me aftësi ndryshe, kjo është një sfidë në jetën tuaj. Por Perëndia do t'ju jap hir për atë vend. Nëse jeni në një martesë që ende nuk është siç e doni ju të jetë dhe është e vështirë dhe sfiduese, dhe jeni martuar me një jo besimtar apo me dikë që ishte besimtar por është larguar nga Zoti, por besoni se Perëndia ju ka caktuar të jeni aty, po sikur Devi të mos martohej me mua. Unë nuk do t'isha këtu, duke bërë këtë që bëj, sepse nuk më duhej dikush që predikonte, por dikush që jetonte Jezusin para syve të mi. Dhe kjo është ajo që ai bëri, dhe në fund kjo më ndryshoi mua. Kështu Perëndia do t'ju jap hir për vendin ku jeni. Është e qartë të shohim se pse ai dha shërbëtorit të parë 5 talenta dhe pastaj shërbëtorit të fundit 1, sepse shërbëtori që mori më shumë bëri më shumë me to, dhe Perëndia tashmë e dinte se ai do të ishte kështu. Bëni sa më shumë të mundeni me atë që Perëndia ju ka dhënë dhe mos u bëni xheloz për njerëzit që mendoni se kanë më shumë nga sa keni ju, sepse vërtet të gjithë kanë aq sa mund të menaxhojnë dhe kjo është ajo që është e rëndësishme.